O goca për zotin fal nuk doja të vija më vonesë, nuk e bëj më. Më humba autobusin e parë, më desh prisa autobusin e dytë, kur erdhi autobusi i dytë ishte plot. Edhe më desh të vija me autobusin e tretë, prandaj kam ardhur me vonesë. Keni porosit ju? Aha. Fol, fol, se sy e vesh të ty janë, po të dëgjoj. Aha, ashtu e? Për një sekond. Ua, më ka pas story nishi, qyqa! Qa shenjë është kjo? Sa i lezetshëm që ka ky kamarieri, ku e kam pa unë këtë emi, ua sa i mirë që ka ky. Qa gjimnazi shkon, ku e kemi pa njëherë? Si fytyrë e pame më duket, për zotin si e ka Instagrami ky, duhet i gjejmë Instagramin. Hajde shpejt to, shpejt mos ne iki prej durësh. Shikoje, se është ulishi i mrapa meje, shikoje, po më shikon. Mrapa meje është, po shikoje me stil, është, shikoje me stil. Shikoje më po them se është ul mrapa meje. Qa po bën, po më shikon, po qesh, po bë foto, qa po bën? Lëre se më shkrujti vetë. Hajde goca, çohemi. E, o goca, të lutem, njërë nga ju të paguj kafen time se kam marru, kam dal pa lek. Ha të lutem. Hajde se ju jap lekët nesër ma vonë, hajde. Hajde bëjmë foto. Sa ju, në qoftë se ju pëlqeu kjo video, jepini like, komentoni, bëni tag ato shoqet që dilni juve në kafe, edhe bëni share, follow këtu në TikTok, kështu më ka akoma, ju puth.